Nëse mbrëmë bashkia islame në Prizren e shënon natën e kadrit me një program të pasur fetar të organizuar në xhamin e Bajraklis, ku do të organizohet ligjrat fetare ilahi, kurse mysafir special i kësaj nate është i ftuar Ahmed Efendi Mehmedi, përderisa falja e teravis do të bëhet më gjatë se netëve tjera. Rëndësia e faljes së namazit në natën e kadrit vret në pjesën e ajetit ku thot Allahu, nata e kadrit është më e vlefshme se 1000 muaj, që do të thotë se shpërblimi i faljes së namazit në këtë natë tek Allahu është më i vlefshëm se sa të adhurosh Allahun pafërsisht 83 vite e 3 muaj me radhë. Kurse organizimet të këtilla pritet të bëhen në gjithë qytetin e Prizrenit sepse kjo natë është natë e madhe dhe besimtarët gjatë kësaj nate presin adhurime të shumta.